16 shkurti është dita e 47 e kalendarit gregorian. Kështu që deri në fund të vitit kanë mbetur edhe 317 ditë. Ngjarje 1568. Inkuizicioni e gjithë popullata e Hollandës u dënua me vdekje nga kisha katolike romake në akuzën për herezi. 1899. Presidenti francez Felix Faure vdes në zyrë. 1899. U themelua klubi i parë islandez. 1937. Wallace H. Carothers fiton patentën për najlonin. 1945. Forcat amerikane rimorën nga dishullin Bataan. 1959. Fidel Castro bëhet kryeministër i Kubës, pasi presidenti Fulgencio Batista u rrëzua nga froni më 1 janar. 1961. Programi Explorer u lançua Explorer 9. 1985. U themelua lëvizja Hezbollah. 1999. Shumë ambasata në Europë u morën në duar të pegmarrëse kurd, pasi që Turqia arrestoi udhëheqësin kurd Abdullah Öcalan. Lindje 1941. Lindi Kim Jong 2, prins komunist i Koreas Veriore. 1980. Lindi Agim Kaba, aktor amerikan. Vdekje 1279. Vdiq Alfonso i III, mbreti i Portugalisë. 1391. Vdiq Johannes V, perandor bizantin. Festa dhe pervjetore. Lituania, dita e pavarësisë.